që është i pregaditun, është i kriju me shpëtue Kosovën në gjendjen që e ka prue ai që vërtet unë i kam thënë mashtrus, që më doket pak, po që e ka pru mashtrusin. Tashti, e më kanë thonë, kryetar Bashkim, E ki fjalorin e ashpër. Qysh ka mundësi Deçan? Qysh ka mundësi Deçan? Edhe mas 27 vjete, mu çu kryeministri, me pare që ja pagujmë na, buxhetit tonë, me aeroplan, me ekip të madhe, me shku në Zvicër, me ju thonë vllaznive motrave tonë, s'ka edhe çlirimtar, edhe zullumqar. Pse po shkon me i mërzit ata? Pse po ta nxojnë rrugën çlirimtarët? Pse po ta nxojnë rrugën çlirimtarët mas 27 vjete? Çka janë ka të bojnë çlirimtarët? A ki naj problem tjetër në Kosovë, o vlla ti? A paske ndreq gjithçka në këtë Kosovë, sa me ta nxorë rrugën çlirimtarët? A di çfarë marre është për kryetar shteti, me shku në shtet tjetër, me shku te njerëzve të gjakut vet, e me përmend çlirimtarin me zullumqar.